Pas më shumë se 2 muajsh mësim vetëm online, janë rikthyer në shkollë vitet e para dhe të dyta të gjimnazeve, në zonat e cilësuara më herët me risk të lartë të përhapjes së virusit. Të pyetur nga Euronews Albania, nxënësit thonë se e mirëpritën rikthimin në bankat e shkollës, pasi një pjesë e tyre nuk e kanë ndjekur mësimin online. Ka pas vështirësitë veta, por që për nxënësit që e kanë ndjekur, kemi marrë dhe mësime dhe një uri të reja, nuk është se kemi ndënjur në vend. Për mendimin tim, ka pas të nxënës që se kanë ndjekur. Si rezultoi mësimi online për ju? Po, si ishte dashje mirë me thënë drejtën se kemi marrë me përtesë shumë. Mm-hmm. Po tani do jeni edhe online, por edhe në shkollë? Po. Mendon se është më mirë ky skenar apo të ritheshit fare në shkollë? Ne, mira do ishte që ktheheshim në shkollë, po... është më mirë skenari dytë, për faktin se më pak veta do infektohen me Covid. Edhe... Kështu që jemi pritur të rikthimin sot? Po. Megjithatë, jo të gjithë nxënësit e mirëpritën vendimin e komitetit të ekspertëve për zhvillimin e mësimit edhe në shkollë. Si ju duket vendimi? Skandaloz. Se? Ishit mësuar online? Po. Më mirë online për ju? Po. Për nxënësit e klasave të 10-ta dhe 11-ta, mësimi do zhvillohet i alternuar, disa ditë online e të tjera në shkollë. Ndërkaq maturantët po zhvillojnë mësim vetëm në ambientet e shkollës.